Dhe kjo është një metodë nga mbjelljet vertikale që ne aplikojmë, mbjellim edhe garzavatet, edhe bimët tradicionale që lutë rozmarina, sallatat. Kur sipër, tema kryesore është një mandarin 25 vjeçare. Aplikohet mbjellja e fidanëve të Parisës, gjithmonë në 4 nivele poshtë shfrytëzohet me dimësi të tjetër. Kemi aloe verës me kape me mbjellje vertikale që e quajmë ne, që shfrytëzojmë pjesën e terrenit. Kjo lloj mbjellje më tepër bëhet kur nuk ka hapësira tokë, që ashtu në ambiente në ndërtime që mund të përdoren balkone, papafingos sipër që mund të aplikohen, që mund të mbillen me këtë lloj metode. Gjithmonë kjo ka një përkushtim në për shembull duhet të jetë izolimi, duhet të jetë në mënyrë perfekte, që mos me kriju probleme me lagështira, që është kryesore, baza është izolimi. Pastaj teknologjia tjetër është që duhet për kujdesja e atij që i mbjell ato, duhet të ketë kujdesin në drenazhimin e këtyre veneve që për me mbjellje vertikale, që gjithmonë të ketë drenazhim lagështira që bimët duhen mbadit, edhe materiali pleo musi që përgatitet për atë gjithmonë është i veçantë, nuk është dhe i zakonshëm që për mbushjen e këtyre hapësirave. Kjo për shembull, siç e mendoj unë, siç shikojmë në qytetet, për shembull siç janë të imbushur me ndërtime, si Tirana, Durrësi, që kanë shumë pak hapësira të gjelbërta, ka variante që mund të shfrytëzojnë mbjelljen vertikale. Duke pas parasysh edhe herë, gjithmonë përgatitja do të jetë faza e parë, do të jetë kyçe, që është bërja e sistemit të izolimit të kujdot, të balkonit, terracës, papafingove, kudo që do bëhet kjo mbjellje, kryesorja është të jetë e izolume mirë. Këtu kemi aplikuar një bimë dekorative që quhet Pittospora, e cila është një bimë shumë rezistente ndaj jodit të derit, të zonës që jemi ne këtu. Kjo mund të aplikohet edhe në mbjellje vertikale, pavarësisht ne kemi terren dhe kemi mbjell, po e njëjta shtratë mund bëhet siç janë bëhet shtrati në tavolina, në pjesat e ngritur, që bëhet në këtë metodë. Gjithmonë edhe kjo ka atë rëndësinë e vetë se kjo dherishja që mbillet nga fara, që mbillet kjo bimë, duhet një plej kalbur mirë,
do të ketë një përqindje 50% do të jetë gjetha e kalbut, flet druje i kalbut, dhe pjesa tjetër një 30% ple baktie që ne përdorim edhe 20% dhe risht. Dhe quhet dhe rishte komplet që është kjo. Edhe vjen një bimë e shëndetshme, e mirë, shumë e pastër, shumë e dobishme. Gjithashtu edhe dafinën, ko e njëjta gjë, me fidanin, mbjelljen e dafinës. Që është aplikojmë edhe mbjelljen e sallatave për konsum. E njëjta gjë, një vazo t'mill që mbillen sallatat, kudo me qenë tjetër edhe në balkon, me 2 vazo sallat siguron sallatën e freskët që e siguron me këtë lloj mbjellje. Mbjelljen që kjo dhe të mbjellja vertikale që. Me një qese ple, konsumon sallatë të freskët. Mund t'jesh në 10-15 mund t'jesh në balkon, a një sallatë freskët. Një gabim është edhe rozmarina që edhe kjo pranon mbillet, edhe kjo mbillet në mbjellje vertikale që sepse është një bim nuk ka sistem rrënjor që kërkon shumë dhe mjafton me një vazo duke fillu me një vazo 30 litroshe mund të kesh një rozmarin mbi 10 vjet. Ka një jetë gjatësi 10 vjet në balkon që mund ta mash me një vazo 30 litroshe. Asnjë lloj shqetësimi mund t'i bësh një mbjellje vertikale, sepse edhe ulliri me pak dhe të jenë të përgatitur me këto, me humusin dhe me pleon organike dhe me dherishten, ka një jetë gjatësi në këto lloj mbjelljesh. Themi një raj ulliri, një fidan një tillë që është një ullir fidan që është 3 vjeçar, më jap një garanci 30 vjeçare në mbjellje vertikale. Agrumet zakonisht përdoren në mbjellje vertikale sepse gjithmonë kohat e sistemi